Çfar i përshpëriti Meri Romeos të vesh? Ditën e dieshme Meritoni feston ditëlindje dhe vëllai i madh organizon një festë të madhe në shtëpi. Një surprizë veçantë ju bë banorit teksa disa prish banorve hyn brënte dhe shijuan disa momente të bukura në ritmin e muzikës së Sony Male. Pak minuta ka qenë dhe banorët të cilët para se largoheshin nga shtëpia, Meri Sheu ka shkuar dhe ka përqafuar Romeon duke i thënë se i uronte atij fitoren. Më ka marrë shumë alli të uroj fitore nga ana ime ta uroj, nuk e di për tjerët, një djalë mrekullueshëm. Kam shumë mall, ka thënë Meri ndër të tjera.